Përshëndetje dashur nxënës, siç e shikoni data sot shënon 23 prill 2020 dhe si temë si more me klasën e 6 a kemi ndajshtimin marrë nga rubrika një uri gjusore. Mësimin do të gjeni në faqen 231. Rezultatet e të nxënit si pas temës mësimore janë këto. Duhet din të dalo nxënësit në fund të orës mësimit, duhet din të dalojnë ndajshtimin si përcaktor dhe njëkohësisht të drejt shkruajnë në rastet kur ndajshtimi ndodhet midis thonjzash. Të të dashojnë pak më vonë. Për para se fillojmë me shpjegimin e mësimit, kam vendosur që të diskutoj bashkë me ju mbi këto që kam shkruar. Kam zgjedhur nga dy grupe emrore përkatëse, në rreshtin e parë, të dytë dhe të tretë. Duke shënuar rruga Myslim Shyri, rruga 5 Shkurti, kam zgjedhur dhe emra rrugësh, dhe në pjesën tjetër, mësuese Mira, doktor Sajmiri, dy emra profesionesh, dhe profesor Bardhi dhe komandanta Striti, dy emra titujsh. Edhe sikur t'ju kisha pyetur se cilët janë emrat e rrugëve, cilët janë emrat e profesioneve dhe emrat e titujve, unë e di që ju do t'mi kishit të thënë patjetër. Për shembull, në rastin tonë të parë, rruga Myslim Shyri, cili është emri i rrugës? Myslim Shyri. Mësuese Mira, cili është emri i profesionit? Mësuese Profesor Bardhi, cili është emri që tregon titullin? Profesor. Por do thoni ju, po mësuese, ne këto i dinam, po çfarë na duhen për të shpjeguar dhe për të kaluar tek mësimi i sotëm, tek ndajshtimi. Cila fjalë nga ky grup i këtu emror, që thash ky këtu, ky këtu, ky këtu ose ky këtu, nuk lakohet? Unë kam zgjedhur njërën nga këto, kam marrë mësuese Mira dhe kam provuar ta lakoj në të gjitha rastet emrore, gjinore, dhanore, kallëzore dhe rrjedhore. Kam provuar ta lakoj dhe siç shikoni, emri që ka ngelur i pa ndryshuar, pra që nuk është lakuar, është emri mësuese. Pra emri që mban profesionin e mësuese e mirës në rastin ton konkret. Atëherë arrim në përfundimin që ndajshtimi nuk lakohet. Çfarë është ndajshtimi? Ndajshtimi është lloj përcaktori i shprehur zakonisht me një emër me traj të pa shquar. Kaloj tek, besoj se isha e qartë, kalojmë tek kush? Tek vendi i ndajshtimit në fjali. Ka raste, si në rastin ton konkret pari, ku unë i kam shënu 1, 2, 3, kur ndajshtimi qëndron para gjymtyrës që përcakton. Kush është gjymtyra që përcaktohet në këtë rast? Tani, Anila dhe Elda. Pra, këto që unë kam shënuar janë ndajshtimet, të cilat një farë mënyrë çfarë tregojnë? Çfarë tregon profesor Tani? Tregon një titull. Mësuese, më falni, teza Anila tregon përkatësi farefisnore dhe mësuese tregon një profesion. Pra, kur ndajshtimi qëndro ka para gjymtyrës që përcakton, u shpreka me një emër që tregoka këto që ju thash pak më përpara. Gjithashtu, duhet të mbani mend se ndajshtimi qëndron edhe pas gjymtyrës që përcakton. Në këtë rast, ai mund të shprehet me emra të përveçëm. Shohim pak shembullin. E shkrimtari Ismail Kadare ka shkruar romanin Kështjella. Unë kam shënuar të dy ndajshtimet dhe shohim se si ata qëndrojnë pas gjymtyrës që përcaktojnë. Në rastin ton konkret, shkrimtari, ky është ndajshtimi. Tashti do të kalojmë tek drejtshkrimi.